Superliga nuk është më një ëndër për Kuksin, ndërsa kampionati elitar i futbollit shqiptar bëhet realitet nga java në javë për skuadrën e drejtuar nga Shahin Berberi. Bëhet akoma më shumë realitet me fitore si kjo e fundit, festival golash në shifrat 6-2 dhe një përmbysje spektakolare e formacionit kuksian, që në rrugën e tij ka kaluar dhe Adën e Velipojës. Një ndeshje lehtë në letër me Kuksin favorit, por sfida nis ndryshe nga të gjitha parashikimet. Megjithse më kërkues, vendasi do të surprizoheshin në minutën e 32 të takimit. Liftja i shpëton mbrojtjes dhe i vetëm me portierin e ndal topin në rrjet. Goli i psuar nuk shokon vendasit që kthehen në sulm duke përmbysur rezultatin që në pjesën e parë. Malo barazon shifrat në minutën e 41, ndërsa me mbështetjen e tifozërisë së zjarrit, skuadra e Shahin Berberit do të shënonte edhe dy herë të tjera pa u mbyllur ende fraksioni i parë. Hamzai ndëshkon sërish mik nga Velipoja, ndërsa për të mbyllur sfidën përpara kohe mendon Lena. 3-1 dhe me këto shifra Kuksi do të thejë qetë në dhomat e zhveshjes. Tjetër gola duron fraksioni i dytë. Malo shënon golin e dytë personal në minutën e 63, duke shuar çdo shpresë të miqve që marrin goditjen e nokautit në limitet e kohës së rregullt. Dy golësh personal dhe për Hamzain që ndal për të pesën herë topin në rrjetën e Adës së Velipojës. Është minuta e 86, por ka akoma. Në kufirin e kohës së rregullt, Liftja bëhet lojtari i tretë që shënon një dy golësh në këtë sfidë, por që ka vetëm vlera statistikore, jo vetëm për statistikë, por dhe si një prolog i një sezoni të arshëm në Superligë. Do të ishte goli i 6 i Kuksit që me Malon, autori një triplete personale në javën e 22 të kategorisë së parë, marshon drejt më të mirëve të futbollit shqiptar.